حي على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kemi para vetës një kapitull që ka të bëjë me atë se njeriu i cili vdes edhe i mbetet agjerim borxh. Çka mi bo ati borxhat atyre të cilet kanë qenë pas ti? Apo që kanë mbetur pas ti, çka mi bo ati borxhi? Ajo që ka është inshallah dhe hak dhe vërtet edhe që ka jenë me te shumica dërmu se ulemave është se nuk bën me agjeru as kush për as kënd e as nuk bën me u fal as kush për as kënd. Që shka thonë Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, لا يصلي أحد عن أحد ولا يصوم أحد عن أحد ولكن يطعم عن كل يوم مد من حنطة بور أشتهت أبايبة وارفرت فكراس برجددت نغا نشويتيا مميرش دشويتيا. Për borçin që i ka me të vdekurit. Ka disa prej ulemave në qantia ta që merën më shumë e hadith. Kanë thonë se nëse njëri të mbetet borç, Ramazani, është smut dhe është dashë me prish Ramazanin, pas te ka pas e gjelë dhe ka vdek. E ti e djali tina, vla i tina, i afermi ti, ka thonë, dohet me agjerue ti për te. Dhe kanë marë një hadith, ku një grua ka pyt pejgamberin, sallallahu aleyhi wasallam, ja Rasulullah, nana ime ka vdekur, dhe kalan ka mbet bërq nëdher agjerim. Nëdher agjerim është agjerim i zëtimit, sepse ne kemi agjerim farz që është agjerim i Ramazanit, për kemi agjerim nëdher të zëtimit që edhe është vajgjib. Vajgjib nëse zëtohesh edhe kemi agjerim sënet e që është agjerim për që vëllënëtar me agjeru njëriju si që agjerujt muslimant të hanëm tajte, në ditë bardhe, në shëvale, në hashure, kështu më radhë, ditë arafat e tjerë. E nëdher është kur dikush si me thanë e lidhë besën me Zotin zëtohet. Për shambull nëse Zotin ma shërën djalin ka me agjeru për Zotin i mujdit. Nëse më plëtsoj që kjo dëshirë, ka me agjeru një javë dit. Nëse më mundësën Zotin me marë filan qike në filan djalin, ka me agjeru e dy javë dit anë i mujdit. Nëse japi provimin, filan provimin në fakultet e ku djun, ka me bo këtohen. Këtë që vëtë në dherë, më zëtu. Pejgamberi alayhis salam nuk ka porosit, qëtësisht nuk e ka preferu, nuk e ka preferue zëtimin sepse e ngarkan vetë vetën me diçka qka nuk të kanë ngarku Zoti, dhe se zëtimi as nuk të qënë ka dirën e Zotit me heret as ma vën, beq janë ngarkan të vetën. Por me gjithate ka thonë nëse dikush zëtohet të qënë vend zëtimin për pas nëse e shef se kunder të ashtë me mirë, atëhere le të thënë atë zëtim
le të punën kundër saj, kundër atij zëtimit, e për të le të shpaguan. Së të që tjeta e shtim në veti, ku neve nuk është të na interesu këto, por deshta vësa për me sharu qështën e zëtimit pak të hazjerimi, pra se duket nana e asaj gruja është zëtuar, sa ka qenë shnosh që kome agjeru dhe ditë, por e gjelin nuk e ka pritur dhe ka vdekur. E kër i ka thonë pejgamberit, alejhi salatu wa salam, se nana ime ka vdekur dhe i ka mbetur bërç nga zëtimi, pejgamberi ka thonë alejhi salatu wa salam, me kanë pas nana jo të bërç, para, a kishë bom jalati bërçin e nanës? Aja ka thonë, instiktivisht po, pa kujtu, po, bën. Ka thonë, nëse bën mjalla borqën e njëri jutë, borqën e nanës, këtë dynja, atërë dhe borqë Allah, të është edhe ma përparësi, ka me ula. Edhe nga kjo, e kanë marë disa ulema, në që anti ulema e hadithit, në kërë tyre, a dhahirit, e që besa edhe një transmitim e Mahmedit, po edhe Shafiu e ka një mendim të parë e pas ta e ka në rrumë e vënë, se i gjalli agjeran për të vdekurin që i kam betur bërgjë. Pra nëse nanës dhe babes të afërmit tëndë, ka vdek dhe i kam betë bërgjë, tashimi në Ramazan, edhe plët njerëz janë smutë dhe me arsye të ndryshëm nuk vuj me agjeru Ramazanin dhe nxjerr vdekja. Dhe tash ne për pas që kemi mërzine, ndarim prej ta fërmit ton, këqyrum që ka me të bërq, për mja letu, se nuk mja aftar me që për mërzite me kajt, por mja letu, edhe bërqin nga ana njerëzve, nësaj ka bërq, do të më interesu mja la bërqin, se ka karan në vërratje, po edhe në anën tjetër, bërqin dajtë madhe të Allah. E që kanë bërë për agjerim, ka thonë me agjeru, por, të tjerët kanë thonë, jo, bile dhe vetë më Shafiu, është tërhi e kur më vanë, Allah e pas më shiru, dhe kanë ru mendimin e vetë, dhe kanë shku me mendim të shumicës, e që në Malikit dhe Hanefit, dhe shumë ulema të tjerë, të vënë shumë dhe të hershëm, se nuk bënë me agjeru asë kosh për asken, dë, nuk bënë me agjeru asë kosh për asken. E mirë që kam e bëhë ati hadithit e vërtet, që është në Bukhari, që ka cikë më Bukhari ju, që kam e bëhë të hadithi, ka thona e hadith, nuk për diskutojmë një që është i vërtet, por me punu me te ka rezervë. Ka rezervë, sepse transmitusit e haditheve që dhëtë ma gjëru dikush për dikendë, janë Aisha dhe Abdullah ibn Abbasi, që të dy këta sahabi, edhe aj, kanë dhanë fetfa se nuk bënë me agjeru askosh për askend. Pra të arsye imam të haviju, rahmetullahi alihi, thëtë, ka mundësi dikujna i bënë me shybe, i bënë me dyshe, i bënë dëshem të bënë. Kje qështje e këtyne dy haditheve dhe këtyne dë sahabëve që transmitojnë, që transmitojnë këtë të dy hadithet të në veqa veq, se bën me agjeru dikush për dikend, por ka thonë, mos të harrojmë se që të dy këta sahab e kanë lanë, nuk kanë punu me qatë hadith që kanë transmitu, por kanë punu me hadith tjetër. E nuk është e mundur një asë i mënyrë, kanë thonë, Aisha dhe Ibn Abbasi, kur ne edhim se kush është Aisha dhe Ibn Abbasi, me transmitu diqka e me punu kunder ti pe pas ndo një arsye të fort edhe të palohatshme. Së është mundur, andaj kanë thonë, kjo i bie se hadithet e mehershme janë anulluar. Aje dispozit se bën me agjeru dikush për dikend është anullu, ndërsa ka me dispozita tjetër se bën me kompenzu, po, me para, por me agjeru dikush për dikend, kanë thonë jo. Edhe kësë që thash, është edhe mendimi shumicës absolute të ulemave, anë pse këta të tjertë pastaj, edhe këta enda me zveti, ndësa kanë thonë gjithë sëse, i gjalli duhet me dhanë për çdo ditë, me dhanë
për të vdekurin, sadakat e fitër me dhonë për të sadet i kanë betur. Hanefit e kanë kushzuar dhe pak më ndryshe kanë thonë, jo bashkë ashtu nuk është, por nëse e kalam emanet i gjo i vdekuri, para se me vdek sa ka qenë gjallë, nëse e kalam emanet ai, edhe ka shku të zoti, edhe pastaj kalam pasurijaj, atërë në pri pasuris tina, i alojmë borqën e tina, i japëm fëkarave, sa dhe të gjerim i kanë betur. Për ndryshe, edhe me lanë e manetaj, nëse nuk ka pasuni, nuk e kemë për obligim. Edhe pasha zotin është mendim shumë logjik dhe shumë i fort, sepse i zëtnija ta shumë smundjet e vdekes, në stëm vdekes, atina i bin men të tëna. Atina i bin men të tëna, por kërë konë gjallë, edhe ka pas mundësi ndoshta, si ka, i ka neglizhues, si a ka vënë veshin fërt. Për shambull, nuk ka mesjela vesh të agjerimi këto, por mesjela është edhe të haqi, për shambull, edhe të haqi luko. Ai, ndoshta ka pas mundësi me shku, sepse nëse nuk ka pas mundësi, zvjen shprejhje me pas bërç, se ka obligim kërkush për kërkënd, por e ka pas obligim prindi, haqin, dhe ka neglizhuaj, kër i ka arë vëdekja tash, edhe e shef se nuk ka ka jaman, i thot bejt vet vet, për ta pjavlo e manet ma kry haqin, e me qem ta kry haqin o ne, për ti mua mle nërë pasë një që me ta kry në haqin, ti mu nuk mle kur që para deres, e që shta kry në haqin ty, e pas ta ja i shkan të zotje, dhe këmë e thonë, më kalon babë e manet haqin me kry, pa në të kalon manet, pa të kalon pare, e jo, se ki obligim me kry babë e haqin, dhe se ki obligimat e manet me qënë vend, me të pasleon, a i pasoni të vetën, pe pasuris tina, para se më nda pasuria, me marrë një pjesë, edhe mja kry bedeli babes për haqë, për të njëtën kohë, mja marrë një pjesë pasuris, para se më nda, edhe mja dhanë fukarave për agjerimin të cilin nuk e ka mbajt, sa ka qenë smut, apo nuk ka mujt me agjeru. Kështu kjo është mendimi shëmicës, dhe Allah halem është mendimi dhe më i forë që të pëshën zemrën te. Pra të arsye pra i gjejmë ulematë të cilët, ka thëse imam të Tahaviju dhe Zarqaviju dhe të tjerë, kanë thonë se fetvan sahabiju kër e jep fetvan. Fetva kër jep sahabiju, këtë rast Aisha dhe Ibn Abasi, në kundërshtim me ata që kanë transmituar, nuk merret parasysh transmitimi i tyre, por merret parasysh fetvaja tyre, sepse kuptohet që qaj transmitim, që kanë transmitu, ku ka bon nëskh, i thujnë arabisht, është anulluar. Për ndryshë në komënësi, sahabët me dhanë fetva të kundërt me ate, që kanë transmitu nga pejgamberi i Zotit, sallallahu aleyhi wasallam. Se dhe që tjetë, po, se dhe që tjetë, pra në pika që kur të rakrejtë, ai cili vdese dhe kam betur agjerim pa agjeru, nuk agjeron i gjallë për të vdekurin, sikur se që nuk falet i gjallë për të vdekurin, sepse krejt ulemaja kanë ra konsenzus në ujdi se askush për askend nuk falet. O kryja e meselë, askush për askend nuk falet, për të njëtë në gjallë agjerimi. E qëfar dalimi ka agjerimi prej namazet? Kjo është i badet, kjo është i badet. Për dire sa nuk bën më falë askush për askend, atër nuk bën më agjeru askush për askend, por nëse ai kalon pasuri e kena obligim, apo është ndërgjegje dhe kalon e manet, mja pagua sa dit i ka hongër, po edhe nëse se kalon e manet, të pejvullnetit të nësit e afërm tonë që ke pas, prapë se prapë paguja, nëse të ka që zotë gjeleshanë në pasuri, për obligimin nuk e ke. E naturisht, muslimanët dhe të më pas kujdes me i kry obligimet dhe me mundue sa ma pak borë që me lanë e mundë si shtas një sepse vdekja vjen e nuk të pyt e shumë e njeri ju i neglijan pun të më dha në këtë dënja sa ka mundësi me i kry vet e pastaj kër i vije vdekja i bjen mend por i bëhet vën. Allahu na qoft në hajr e na udhëzoft në drejtoft. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. فوق كيد المعتدين.